Mirëmbrëma të gjithëve, faleminderit që keni pritur këtu. Ne sot në bledhjen e kryesisë diskutuam emrat kandidatët për kryetar bashkie dhe kam kënaqësinë të them që në qarkun e Shkodrës, për bashkinë e Shkodrës do kandidoj Benet Beci, deputet i Partisë Socialiste, një menaxher i shkëlqyer që i ka dhënë provat në të gjitha institucionet që ka drejtuar. Shkodrës po i japim ofertën më të mirë, alternativën më të mirë që i kemi dhënë ndonjëherë. Do bëjmë të pamundurën duke marrë përgjegjësi patjetër dhe për ato që nuk janë bërë në Shkodër, për mungesën e komunikimit me disa pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, jo për dëshirën tonë, po për arsye të konjunkturave politike dhe të politikës së vjetër të bastioneve. Kemi shumë besim që kandidatura e Zotit Beci, e Benet Becit, shkon përtej Partisë Socialiste dhe i apelon qytetarisë më të mirë të Shkodrës dhe mundësive që ka kjo kryeqendër e Shqipërisë për të marë vëmendjen e dur, investimet e dura dhe për të transformuar realisht në një kryeqendër ashtu siç historikisht ka qenë. Në malësinë e madhe do shkojmë me kandidaturën e Tonin Marinajt, kryetari aktual, i cili ka bërë një punë shumë të mirë për malësinë e madhe dhe ka kthyer zonën në një qendër turistike, investimet janë të dukshme dhe të prekshme ashtu siç dhe puna dhe integriteti i kryetarit Tonin Marinaj. Në PUK do shkojmë në zgjedhje me kryetarin aktual Gjon Gjonaj, një njeri jashtëzakonisht punëtor, njeri që i ka dhënë provat në bashkinë e PUK-s dhe ka bërë për këtë perl të vogël të Veriut atë që nuk është bërë në shumë vite më parë. Në bashkinë e Vaudejës shkojmë me një kandidaturë të re, Kristian Shkreli, zëvendës kryetar i bashkisë, nën kryetar i bashkisë, kryetar i Partisë Socialiste, një djalë shumë energjik dhe me shumë potencial në zonë. Dhe gjej rastin këtu të falenderoj Mark Babanin, kryetarin aktual, për punën që ka bërë, për modelin që ka dhënë në kryet bashkisë Vaudejës, një model që ndryshon krye këput nga modeli i më parshëm i drejtimit të asaj bashkie si një bastion ku dhuna dhe imponimi ishte tipar kryesor. Mark Babani ka dhënë shembullin e një njeriu që bashkëpunon me të gjithë dhe jam e sigurt që Kristian Shkreli do vazhdoj në këtë frym. Në bashkinë e Fusharzit do shkoj me Frant Tucin, kryetarin aktual, një kryetar energjik që ka investuar për Fusharzin dhe që ka një bashkëpunim shumë të mirë me qeverinë, me pushtetin qendror për fondet dhe për investimet në Fusharës. Faleminderit. Faleminderit juve. Broma, që kam kënaqësinë të komunikoj me publikun lidhje me vendimin e kryesisë për kandidaturën e qarkut Elbasan, pavarësisht se disa nga kandidatët tashmë janë bërë një orë, por unë po i rreshtoj sipas edhe radhës dhe miratimit që dha kryesia. Për bashkinë e Elbasanit do të kandidojmë zotin Gledian Llaken, pra do të rikandidojmë kryetarin aktual bashkisë pasi ka bërë një punë të mirë, kemi projektin në vazhdim për Elbasanin dhe mendojmë që është kandidatura më e përshtatshme që mund të çojë përpara punën e nisur. Për sa i përket bashkisë së Cerrikut, kemi Andi Sallën, pra kryetarin aktual të bashkisë, edhe ai do të rikonfirmohet pasi ka qenë nga bashkiakët që ka bërë një punë shumë të mirë dhe ka marrë mbështetjen e gjerë të gjithë antarësisë dhe qytetarëve. Gjithashtu për bashkinë e Beçit do të kandidojmë zotin Arif Tafani, edhe ky është një bashkiak aktual në Belç, qeveria ka investuar shumë projekte të rëndësishme dhe realisht mbështetja e qytetarëve është goxha e madhe për zotin Tafani. Për sa i përket bashkisë
Gramshit, aty do të kandidojmë zotin Besian Ajazi, pavarësisht se ai është deputet, që është një figurë shumë e lidhur me zonën dhe një njerëz që do të çojë përpara shumë projekte të rëndësishme për bashkinë Gramsh dhe mendoj që është kandidatura dhe kryesia dha aprovimin për të. Për bashkinë e Peqinit kemi zotin Bukurosh Maçi, i cili është kryetari aktual i partisë, edhe ai do të konfirmohet si kandidat për kryetar bashkie. Në bashkinë Librazhdit do të kemi një ndryshim, do të kandidojmë zotin Margjer Ndisha, një eksperiencë në administratë qendrore, administratë lokale, një kuadër i Partisë Socialiste me kontribut aty dhe mendojmë që do të shtyjë përpara dhe punët e mira që ka bërë Kastrioti deri tashi dhe natyrshëm që Kastrioti është pjesë e ekipit tonë politik dhe pjesë e ekipit të fitores. Gjithashtu në bashkinë e Prenjasit kemi zotin Nuri Belba, kryetarin aktual të bashkisë, i cili dhe ai ka marrë një rikonfirmim nga kryesia për të vazhduar punën e mirë dhe jam i bindur që do ta kemi kandidat fitues. Pra ky është qarku i Elbasanit me gjithë kandidaturat, kështu që faleminderit që na pritet. Faleminderit. Mirë mbrëma të gjithëve, kam kënaqësinë që të komunikoj me publikun për sa i përket kandidaturave të qarkut Dibrës. Duke nisur nga bashkia më e madhe ajo e Dibrës, sigurisht kemi konfirmuar sot në asamblenë e bashkisë të Dibrës kandidaturën e Raim Spahiut, i cili është zgjedhur kryetar i bashkisë të Dibrës në 6 marsin e vitit kaluar, duke pasur kështu mundësinë e një prove se si do të menaxhon të një bashki të vështirë për të drejtën, një territor shumë të madh, ku ka ndodhur shumë zhvillime, si në turizëm, si mbujtësi, dhe mbështetja që Rahimi merr edhe nga Partia Socialiste, por edhe nga qytetarët e Dibrës është e rëndësishme, ndaj kemi vendosur që Rahimi të rikandidoj në zgjedhjet e 14 majit, me shpresën që do të ketë të njëjtin rezultat ashtu siç fitoi vitin e kaluar, dhe nga ana tjetër kam mbështetjen e të gjithë socialistëve, por edhe të qytetarëve. Nga ana tjetër kemi zgjedhur një listë spikatur për Këshillin Bashkiak me figura të cilët kontribuojnë çdo ditë në jetën e asaj bashkie dhe besojmë që do të jetë një listë fituese që do t'i qëndrojë në krah kryetarit për gjitha punët e mira që kanë në të ardhmen. Në bashkinë e Matit rikonfirmojmë Agron Malajn mbas një kohe të gjatë në kryet kësaj bashkie, por ku ka bërë ndryshimin e madh me të gjitha projektet dhe të gjitha iniciativat që janë marrë në bashkinë e Matit, gëzon një mbështetje shumë të madhe, gjë që është vërtetuar edhe nga sondazhet që kemi bërë, por edhe nga takimet me qytetarët, kështu që Agroni do të jetë kandidati për bashkinë e Matit, ka gjithë mbështetjen e Partisë Socialiste dhe sigurisht edhe miratimin nga kryesia. Gjithashtu lista që kemi zgjedhur për këshilltar është sërish një listë me emrat spikatur dhe emra që do të ndihmojnë në ecurin e punëve kësaj bashkie në të ardhmen. Për sa i përket bashkisë Klos, fillimisht dua të falenderoj Ilmi Hoxhën, kryetarin e aktual të bashkisë së Klosit, i cili do t'i lej stafetën e kandidimit zonjës Valbona Kola, një doktoreshë nderuar e cila ka mbështetje në Partinë Socialiste, një aktiviste prej kohësh. Gjithashtu ajo gëzon mbështetje në të gjithë komunitetin e Klosit dhe ne besojmë që me këtë kandidim të ri do t'i japim një frymë të re bashkisë në Klos, duke pasur parasysh të gjitha planet zhvillimore që aty kanë dhe sidomos ngritjen e strukturave turistike dhe ato bujqësore. Përsa i përket bashkisë Bulqis, në bashkinë Bulqis kemi vendosur që të sjellim një risi dhe kandidojmë kryetaren e Partisë Socialiste, zonjën Festime Mjeshtri, e cila kontribon prej vitesh në parti, gëzon mbështetje, sigurisht do të jetë sfiduese përsa i përket edhe mentalitetit të zonës, që sot të kemi një zonjë që kandidon, por unë jam e sigur që Festa, me mbështetjen e të gjithë ne, do të arrijë një rezultat ashtu si që Bulqiza e meriton, për të vazhduar punët e mira që janë bërë aty, dhe sigurisht për të sjellë një frymë të re në të gjitha zhvillimet që duhet ndodhin në bashki. Shumë faleminderit. Faleminderit.
Lizhë. Gati. Pas kësaj mbledhjet kryesisë, edhe në bashkitë e qarkut Lesh, kryesia e Partisë Socialiste vendosi që do të shkojmë me kandidatët aktual bashkisë të tre bashkitë. Në bashkinë e Lezhës do të jetë Pierin Ndreu, do të kërkojmë një kontrat të re me banorët e Lezhës për vazhdimësinë e mandatit të Pierinit në kryet bashkisë Lezhë. Punët e mira që kemi bërë në Lezhë na japin të drejtën që ne të kërkojmë një kontrat të re për Pierinin në kryet bashkisë Lezhës. Lezhëa në këto 4 vite të drejtimit nga Pierini ka pasur një transformim rrojësor sa i përket turizmit, agroturizmit, ujselcave, kanalizimeve, por dhe infrastrukturës së qytetit Lezhës. Natyrisht kemi punët në dorë, por punët të tjera na presin për Lezhën, kështu që në 14 maj ne do të kërkojmë votën për Pierin Ndreu në kryet bashkisë Lezhës. Po ashtu në bashkinë e Lezhës, sonte kryesia ka miratuar edhe për bërjen e listës së këshillit bashkiak, duke respektuar të gjitha kërkesat e ligjit zgjedhor, ku 50% e listës janë zonja dhe 50% e listës janë në burra. Në bashkin e Kurbinit do të kandidojmë përsëri Majlinda Carën. Laçi, bashkia e Kurbinit në këto 4 vite të drejtimit nga Majlinda ka pasur një transformim rrënjësor edhe fal projektit të rindërtimit. Natyrisht që një pjesë të punëve i kemi kryer, punë të tjera na presin me Majlindën pas 14 majit. Edhe për bashkinë e Kurbinit është miratuar dhe përbërja e listës së këshillit bashkiak, e cila do të dorëzohet në Komisionin Qendror të zgjedhjeve. Në bashkinë e Mirditës do të kërkojmë votën 14 maj për rikonfirmimin e Ndres Dedës në krye të bashkisë Mirditës. Edhe në Mirditë, fal projektit të rindërtimit, bashkia ka pasur një transformim të thellë. Mirdita tashmë po kthehet në një poshtë zhvillimi për turizmin dhe agroturizmin. Sigurisht që në bashkinë e Mirditës kemi nisur disa projekte në fushën e infrastrukturës, ujësielcave dhe kanalizimeve, por edhe sa i përket të shkollave, kopshteve dhe çerdheve. Kështu që kërkojmë ti vazhdojmë këto punë, ti çojmë më përpara, Ndres Zeta do të jetë kandidati ynë edhe për Mirditën. Edhe për këtë bashki, kryesia ka miratuar për bërjen e listës së këshillit, kështu që në të tre bashkitë e qarkut Lesh, ne do të kërkojmë kontrat me kryetarët aktual bashkive. Suksese dhe mbarësi. Faleminderit. Shumë faleminderit për durimin. Me mbytyrën e mbledhjes kryesisë kemi konfirmuar kandidatët për qarkun e Tiranës, është qarku më i madh. Vetëm Bashkia e Tiranës ka 700.000 votues në listë, kështu që është një nga qarqet që është rritur me mandatet në këshillat bashkiake. Tirana ka vajtë 62, 32 bashkia tjetër dhe 22 tjera, do thotë që me përqendrimin e popullsisë të qarkun e Tiranës dhe politikisht Tirana do të ketë gjithmonë më shumë zë edhe me ndryshimin e mandatave për 2025-ën. Kështu që kemi marrë disa vendime jo vetëm për të fituar 14 majin, por për të menduar dhe për fitoren e radhës edhe për të përgatitur sa më mirë dhe për të kapitalizuar punën e jashtëzakonshme që është bërë në fakt nga gjithë çunat në Tiranë, në qarkun e Tiranës. Kemi marrë një vendim në bashkinë Rogozhinës, Edison Memolla do të vazhdojë të ketë për krajin tonë. Rogozhina është transformuar totalisht, duke filluar nga Spjelleja që është ekstremi perëndimor dhe gjithë puna që është bërë me rindërtimin. Dhe është një kantier i hapur. Duam ta çojmë deri në fund punën në Rogozhinë me Edisonin, edhe me Partinë Socialiste aty. Me Redi Kralin do të vazhdojmë në Kavaj. Kavaja, vërtet gjithë Shqipëria ka pasur një boom turistik. Nëse shikojmë statistikat, fakt Bregdeti nga Golemi në Spilleg ka volumin më të madh të shpenzimeve dhe të ekonomisë që prodhon turizmi. Dhe ndallim nga turizmi elitar që mund të kenë hapësirat e UNESCO-s, turizmi masiv dhe rezervime deri në nëntor janë ato të Bregdetit të Kavajës. Ndërkohë që pjesa e brendshme ose pjesa e vjetër e qytetit gjithashtu e prekur nga Tërmeti ka pasur një transformim të jashtëzakonshëm. Duam të vazhdojmë me investimet aty dhe Redi Krali do ta çojë përpara këtë punë me besimin tonë. Ndërkohë në Vorë ne bëmë një eksperiment, provuam Blerim Sherën në zgjedhjet e parakoshme që kishim. Ka qenë një eksperiment që ka dalë me sukses. Imagjino që do vinte dita do flitet edhe për skuadrën e futbollit të Vorës. Nuk e kishim menduar. Kështu që duam gjithmonë më shumë që Vora të mos jetë një vend tranzit, po të jetë destinacion. Edhe unë besoj që me perspektivën e Kurudhës, Tiranë
Durrës Rinas, me zgjerimin e zonës industriale, dhe me bashkëpunimin që kemi pasur dhe me zonën e re industriale që do të jetë në Kashar, midis Kasharit dhe Vorës, ne do vazhdojmë me Blerim Sherën, unë besoj që ka gjithë besimin tonë, sepse provoi në këtë pak kohë që edhe shpejtësia e rindërtimit, po edhe disa projekte të tjera të lëna pas dore, i ka dhënë drejtim, kështu që do të ketë besimin tonë dhe do nisemi për fitore aty. Do vazhdojmë me Rakip Sulin në Kamës. Kamza ndoshta ka pasur transformimin më të madh. Edhe unë e di që e mira s'ka fund, por këto janë vërtet ditët më të mira të qarkut tonë. Kamza nuk ka qenë kurrë më mirë, nuk ka qenë kurrë më pastër. Nuk ka pas kurrë kaq shumë shkolla të bëra në të njëjtën kohë që kur Kamza u kthye nga një periferi e Tiranës tani në qytetin ndoshta 5 ose 6 në Republikën e Shqipërisë. Rakipi ka bërë një punë të jashtëzakonshme në një zonë që duhet ta pranojmë, nuk ka qenë një zonë majtë, nuk është një bastion yni siç mund të konsiderohen disa zona tjera. Kështu që sondazhet janë jashtëzakonisht premtuese. Edhe unë besoj që kësaj herë, jo si në 2019-ën, po me një gardë mirëfillt, do luftojnë për fitoren e Rakipit. Ndërkohë që... Në Tiranë. Për tramin falas të radhës Saliut edhe të Lulit, do përveshën mëngët edhe do merë mund prapë. Nuk e di të Lulit, apo do... Për ato përstatuaj të unazës, zoti Velier, që aksidentojnë ka i shpesh, qëfar do bënë? Unë nuk jam shofer ato buzi, dhe... Nuk jam shofer ato buzi, më gjopak... Ju i bëni kontratat me këto kompania, po jo? Të kuptova, asë nuk jam patentat, asë nuk dhe testimet. Keni marë masa për aksidentet që ka ndodhë në Tiranë me autobuzin e unazës, kjo është pyetje. Edhe më vjen shumë keq që e thua këtë, për një njerëz që i rat fikët, lutem. Fillimisht duhet jemi njerëz, pastaj partiak, pastaj militant. Dhe më duket e panjerëzishme për një shofer që mund të ishte mosha babait tënd, që i rat fikët në timon dhe që pati një luhatë tensioni, ta përgojoni në një mënyrë të tillë. Megjithatë, me që po vjen tram i falas. Të kam dëgjuar. Të kam dëgjuar. Tani do të flas. Me që pyta? Po ju pyes, përderisa ju nga treguat se si duhet sillemi, si duhet pyesim për ne. Patjetër, me që trami i parë ju doli me sukses, ju uroj shumë sukses dhe për tramin e dytë pa lekë. Këshilli bashkiak, sigurisht që respekton të gjithë balancën gjinore, meshkuj dhe femra. Kemi bërë një shartim të disa rrymave që përfaqëson shoqërinë e Tiranës, edhe të disa krahinave, sigurisht Tirana tani është, le themi, mozaiku që përfaqëson gjithë Shqipërinë. Kemi disa prurje të reja nga bota akademike dhe kemi një akoma s'kemi ndarë renditjen dhe kemi kryesisht një fokus tek juristët dhe financiarët. Duke qenë se Këshilli Bashkiak do duhet marrë vendime të rëndësishme për vazhdimsinë e punëve në Tiranë, kemi disa projekte madhore që duam të kalojmë, stadiumin e ri Selman Stërmasi, pallatin e ri të sportit Aslan Rusi, dy hangare që e kanë të kaluar moshën e tyre, do të duhet që t'i bëjmë të reja. Do të thotë që do bëjmë disa procedura ligjore dhe skema financiare për të bërë këto investime. Tek bulevardi i ri do duhet që të vazhdojmë me një tjetër pallat kongreseve, ky që kemi shumë i mirë, po që sot është i rezervuar, që do të bëjmë disa investime të mëdha aty. Bashkia e re e Tiranës do transferohet te bulevardi i ri. Kështu që për gjithë operacione shumë të rëndësishme të qytetit, po kërkojmë ekonomistë dhe juristë të zot. Kështu që fokusin e kemi aty, ndërkohë që për herë të parë, jo, ka qenë pra kjo kërkesë që ka prodhuar këtë listë. Ndërkohë që jam vërtet i kënaqur që kemi një përfaqësi të jashtëzakonshme të trinjve. Në sondazhet e fundit ne fitojmë në çdo moshë, por kryesisht tek mosha e trinjve kemi pasur mbështetjen më të madhe. Nuk e di kush ka ndikuar, puna, viti i rinisë, viti i sportit, kështu që duam që të rritet dhe përfaqësia e tyre. Do të jetë vërtet një listë qytetare që do synoj atë që është edhe ambicia ime për një fushatë pozitive në Tiranë. Unë nuk besoj që Tirana ka parë hajër as nga tramat imagjinare, as nga këto historitë e shportave falas në fushat. Tirana ka parë hajër ku ka pas punë, ku ka pas përqendrim për t'i bashku njerëzit, kur ne shqiptarët bëhemi bashkë dhe nuk bëhemi sërkëmsha njëri tjetrit, ne bëjmë gjëra të mrekullueshme. Kështu që fryma dhe përzgjedhja e njerëzve janë njerëz që nuk janë shergjin, që nuk janë aty të mbjellin inat, por që e bëjnë këtë punë me dashuri dhe pasion dhe kanë dëshmuar që e bëjnë kudo tjetër. Do të ketë një përfaqësi të zëvendës ministrave, sepse unë besoj fort që lidhja e Tiranës me qeverinë qendrore duhet vazhdojë të forcohet. Patjetër që kemi një super avantazh, kryeministri, ish kryetari i bashkisë Tiranës, kupton ndoshta edhe më shpejt se kushdo tjetër ku është zemreku i Tiranës dhe çfarë nevoja shkan. Kështu që duam ta forcojmë këtë lidhje, kështu do shikoni edhe një numër zëvendës ministrash të rëndësishëm, besoj që në dikasteret kryesore, se fushat kryesore ku ka bashkëpunim qeveri bashki, ata do jenë një ure përditshme. Ky është plani. Surprizë për nesër. Faleminderit, shumë sukses. Me gratë. Shumë faleminderit. Thank you.
Berati. Berati. Duhem t'japi shpejt. Mbrëmë. Mbrëmë. Apo pa të leqëndat e më të të Atëre, kryesia ka marrë vendim edhe për kandidatët e Partisë Socialiste për qarkun e Beratit. Ka qenë një proces që ka filluar tek bashkitë për kapse dhe përfundoi sot me marrjen e vendimit. Ne kemi rënë dakord në kryesi që të vazhdojmë me ekipin që kemi pasur të kryetarëve të bashkisë, që do të thotë që në skapar do të jetë Adriatik Mema, kandidat për kryetar, në Poliçan do të jetë Adriatik Zotkaj, në Berat Ervin Demo, në Dimal do jetë Juliana Memaj, dhe në Kuçov Kreshnik Hajdare. Njëkohësisht kemi plotësuar edhe emrat e këshillave, kemi një listë këshilltarësh përfaqësues me balanc gjinore pa diskutim se është kërkesë ligjore, por jemi kujdesur që të kemi përfaqësues nga të gjithë njësitë vendore brenda bashkive, profesione, mosha të ndryshme, kështu që besoj është një listë që do përfaqësoj çdo bashki në mënyrë dinjitose. Faleminderit. U mor vendimi edhe për kandidatët e Partisë Socialiste që do të përfaqësojnë Partinë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës, janë 7 bashki, po e nis nga bashkia Monjuk. Bashkia e Dropullit rikonfirmohet kryetari aktual Dimitër Toli. Në bashkinë Libohov kemi një kandidat të ri, është Leonard Hide, një djalë qytetar shumë i njohur në zonë, profesionist shumë i mirë i forcave të policisë dhe një familjar i mirë me një projekt të ri për Libohovën për të vazhduar punët e nisura, ashtu si kurse dhe kryetari i aktual i bashkisë Dropullit me një vizion të ri, tashmë për mandatin e tij të dytë për Dropullin si një destinacion turistik. Vazhdojmë me bashkinë e Gjirokastrës, ku praktikisht rikonfirmohet Flamur Golemi sërish si kandidat i Partisë Socialiste, mbas një mandati të parë shumë të suksesshëm, ku e ka kthyer Gjirokastrën në një destinacion të pa diskutueshëm të turizmit, qoftë në rritjen ekonomike, qoftë në ofertën turistike. Ndërkohë, në bashkinë e Përmetit rikonfirmohet kryetaria aktuale, Alma Hoxha, një tjetër destinacion turistik, agroturistik dhe ekoturistik, dhe më tej vazhdojmë me bashkinë e Kulturës, kur i konfirmohet Klement Doni. Janë të dyja bashki këto, e kujtoj këtu që janë dy bashki të rëndësishme në buz të lumit të Vjosës, që bashk me bashkitë e tjera që përmenda janë tashmë dhe pjesë e parkut kombëtar të Vjosës. Në bashkinë e Tepelenës rikonfirmohet Tërmet Peçi si kandidati Partisë Socialiste, jo vetëm i preferuar i bashkisë vetë, por edhe një kryetari suksesshëm në transformimin që i ka bërë një zone që ka qenë një korridor deri para vite më parë, duke u kthyer në një destinacion agroturistik dhe të turizmit malor. Dhe për ta mbyllur qarkun e Gjirokastrës është bashkia Memaliaj me rikonfirmimin e kryetarit aktual Xholek Guci. Edhe njëherë dua të sjell në vëmendje që të 7 bashkitë e qarkut të Gjirokastrës janë jo vetëm një territor që tashmë është kthyer në zemër të jugut të Shqipërisë, që me investimet infrastrukturore që janë bërë, janë kthyer në unaza midis perëndimit jugut Shqipërisë dhe lindjes, midis Korçës dhe Vlorës, me të gjitha investimet që janë bërë në turizëm dhe agroturizëm. Janë gjithashtu të 7 bashkitë, 7 bashkitë kryesore të Pellgut të Vjosës me të 3 degët e saj, Shushicën, Bënçën dhe Drinon, që janë pjesë e parkut kombëtar të Vjosës, ku në këtë mandat tjetër të të gjithë kryetarëve të bashkisë dhe të kryetarit të ri që do të votohet në 14 maj në bashkinë e Libohovës, do të jenë pjesë e një vizioni të ri të kësaj pjese të Shqipërisë.
Dhe të gjitha bashkit janë konsoliduar edhe listat për këshilltar bashkiak, kandidat për këshilltar bashkiak, kështu që ecim të sigur drejt një fitore 7-0 për Partinë Socialiste. Faleminderit. Qarku i Korçës ka 6 bashki, sot naturisht është marrë vendimi për propozimet, pra për kandidaturat e Qarku të Korçës, për 6 bashkit, pa umbur kohë duhet të prezentoj kandidaturat e 14 majt, duke filluar nga bashkia të qëndër Qarku, bashkia e Korçës. Korçës është një model edhe një histori suksesi e transformimit urban, edhe si që pritej, naturisht, kryetari bashkisë Soti Raqfilo do të rikandidoj për një mandat të ri, e veçanta e Korçës është që nuk e umbet freskin e projekteve të ideve dhe ne jemi shumë entuziast që në këtë mandat të ri, në ndretimin e një qytetari të shkëlqyer, e një menaxheri të jashtëzakonshëm, Soti Raqfilo do të mund të implementojmë aty, së bashku me qeverinë qendrore, me institucionet e tjera, një projekt shumë ambicios, i cili jo thjesht vazhdon transformimin, por e çon atë në një nivel tjetër. Dy pole të reja do të zhvillohen në bashkinë e Korçës, që lidhin më mirë rrethinat e saj, zonën rurale dhe zonën urbane, shfrytëzojnë më mirë potencialet. Këto dy pole të reja janë dy programe zhvillimi, që natyrisht nuk është ky momenti për të shtjelluar, por thjesht për të thënë pse jemi besimplot dhe entuziast që bashkia e Korçës tani hyn në një fazë të re, ngjitet në një shkallë më lart në historinë e vet të suksesshme të zhvillimit. Për të shkuar pastaj në bashkinë e dytë më të madhe, që është bashkia e Pogradecit, një bashki turistike, breg liqenore, ku tani ka ardhur momenti edhe koha, është pjekur projekti për të zbatuar aty investimin më të madh të këtyre viteve, që është shëtitorja e bregut të liqenit. Ka disa projekte të tjera prej 10 miliona euro që janë në zhvillim, siç është parku i Drilonit. Gjithashtu, Pogradeci është një histori transformimi, ndaj kryetari bashkisë Ilir Xhakolli do të kandidoj për një mandat të dytë në 14 maj, të bindur në sukses, por edhe mezi presim që të fillojmë punën për të zbatuar projektet e mëdha dhe shumë të rëndësishme, jo vetëm Pogradecin, por për gjithë rajonin, sepse është një nga pikat më të rëndësishme që mbështesin dhe ndërveprojnë me bashkitë e tjera në fushën e turizmit, por dhe të zhvillimit ekonomik dhe social në përgjithësi. Për të kaluar pastaj në bashkinë e Devollit, bashkia e Devollit është një bashki që, me thënë të vërtetën, pas disa mandatesh në 2019-ën, Partia Socialiste ka rimarë drejtimin e bashkisë. Eduard Duro do të jetë kandidati, pra do të rikandidoj kryetari aktual, një djalë punëtor me më shumë punë se sa fjalë, i ka qëndruar shumë pranë zonës, ka bërë shumë projekte për komunitetin, ka ndryshuar situatën jo vetëm në qytet, po dhe në fshatrat e Devollit. Jemi të bindur, jemi besim plot që Eduard Duro do të jetë përsëri mbas 14 majit kryetari bashkisë të Devollit, dhe aty kemi gjithashtu disa surpriza në programin tonë të ri të zhvillimit. Është një bukurie fjetur, Devolli i epërm quhet, një kuror fshatrash, ku tashmë kemi çuar rrugën dhe infrastrukturën, ku do të zbatojmë një projekt të agroturizmit edhe turizmit historik dhe rural, i cili ka munguar, me thënë të vërtetën, deri tani në këtë bashki. Bashkia e Maliqit, Gzim Topçiu, është mbase kryebashkiaku Mihet Gjat, kemi shumë figura në këtë bashki, pa dushim, por Gzim Topçiu është modeli, është kampioni i shëbëtorit ndaj qytetarëve, i një menaxherit që pavarësisht numrit të mandateve, në fakt në bashkinë e madhe të Maliqit, mbas reformës territoriale administrative, ka dy mandate, një bashkia e Maliqit ka qenë bashki shumë e vogël dikur, pavarësisht nga kjo, është një nga kampionët e punës dhe unë jam shumë i bindur që ky nuk do të jetë thjesht një mandat i ri me cilin e mësuar, por ky do të jetë një mandat ku Maliqi tashmë me disa investime të mëdha edhe në fushën e përpunimit të produkteve bujqësore, ju kujtoj për shembull që është hapur një kompleks i përpunimit të peshkut
në Mali gjithashtu, Fish City, ka hapur degën e vet, disa qindra punëtor dhe punëtore do të punësohen aty, kemi projekte të mëdha, edhe mbasi kemi përfunduar, ose kemi zbatuar projekte infrastrukturore të gjithë fushës Maliqit, fusha e Maliqit dhe e Korçës, është fusha e dytë me madhe bujqësore në Shqipëri, ka nevojë për një menaxher si Gzim Topçiu, jam shumë i gëzuar që ai do të jetë përsëri kryetari bashkisë edhe në këtë mandat. Në Pustec kemi një bashki të vogël, por të rëndësishme, sepse është një bashki minoritare, një komunitet, minoriteti Maqedonas, jetojnë dhe punojnë aty, janë një komunitet që janë vlerë shtuar në mozaikun e vlerave kulturore, historike, etnografike, gjuhësore të zonës tonë. Aty jemi në partneritet, në aleancë me Partinë Aleanca Maqedonase për Integrim Europian. Pali Kolevski do të rikandidoj si kandidatura Partisë Socialiste, por natyrisht edhe e mbështetur dhe në bashkëpunim me Aleancën e Maqedonasë për Integrim Europian. Dhe Kolonja, një krainë historike me shumë vlera për qarkun tonë, për dhe për gjithë Shqipërinë, ku është bërë një punë shumë e madhe, është afruar shumë me Korçën fal rrugës së re, një investim për 10 milionë euro, është përgjysmuar distanca kohore nga Korça në Kolonjë, në Nersek dhe më pas edhe me pjesën e jugut, ku disa investime të rëndësishme po përmirësojnë konektivitetin, lidhje rrugore me jugun e Shqipërisë, me Tepelenën, Përmetin, Gjirokastrën dhe deri tek Bregdeti, i ka dhënë një energji të re, edhe fakti që afër, ngjitur me këtë krajinë, me këtë bashki, Parku Kombëtar i Vjosës tashmë është një projekt shumë entuziast për të gjithë ne. Zhvillimet më dha do të ketë aty dhe ato do të përhapen pa dyshim edhe në këtë krajin të mrekullueshme. Janë bërë shumë punë, është mbase nga bashkitë e para në Republikë që e ka zgjedhur 100% problemin e furnizimit me ujtë pishëm. Nuk ka asnjë fshat në bashkinë e Kolonjës që ka probleme me ujnë e pishëm. Erjon Isaj do të rikandidoj për bashkinë e Kolonjës, menaxher shumë i mirë, i talentuar, me zell edhe i palodhur. Shumë falenderit. Firja po kukës? Në mbledhjen e kryesis, për qarkun e Kuksit, ku unë jam i deleguar, ne do të ecim në politikën e rikandidimeve. Në Kukës do të rikandidoj kryetari aktual Safet Gjici, dhe në Tropoj do të rikandidoj kryetari aktuali bashkisë Reç Biberi. Ndërkaq, në Has, me konsensus, ne kemi propozuar një kandidatur të re, e cili do t'jetë Halit Mulaj, dhe jemi të bindur se në këtë fushat hymë me një ndjenjë të madhe përgjegjësie dhe kërkese ndaj komunitetit. Më të pakënaqurit në qarkun e Kuksit, jemi ne socialistët, pastaj vinë tjerët. Dhe kjo vjen ka sensi asaj që duam më shumë për të bërë atë që quhet ndryshim për të gjithë qytetarët e këtij qarku. Ju faleminderit. Si përfaqësuesi qarkut të Durrësit, u diskutuan në kryesi emrat, për tregtua kryetarët aktual e dim dhe sfidën që kanë kaluar gjatë mandatit fundit, ku u përballën me pasojat e tërmetit dhe për punën e mirë që kanë bërë të tre kryetarët. Kryesia rikonfirmoi në detyrë në kandidim të tre kryetarët. Pra, për bashkinë e Durrësit do kandidoj Emiriana Sako, bashkinë e Shijakut Elton Arbana dhe për bashkinë e Krujës Artur Bushi. Ka pasur një debat për Krujën? Një hezitim për të mos rivendosur? Absolutisht asnjë lloj hezitimi. Procesi për derisa kandidaturat u përzgjollën që erdhën në kryesi ka kaluar në asambletë dhe në bashkitë për kace. Këtu në kryesi nuk pati asnjë lloj problemi, edhe për listën e këshillave bashkiak, ku janë pasur parasysh të gjithë të gjithë përfshirës, nga gjithë njësitë administrative dhe nga gjithë grupë poshët apo gjithë grupët e interesit. Faleminderit.
Mirëmbrëma. Në kryeqytetin e socialistëve në qarkun e Fier kemi diskutuar gjatë mbledhjes kryesisë gjatë dhe kemi dakordsuar në mbledhjen e kryesisë këto kandidatura për secilën prej qarqeve. Në për secilën prej bashkive, në qark në bashkinë Fier do të kemi rikandidimin e merituar të Armando Subashit, një kryetar bashkie ndër më të mirët që ka Partia Socialiste, me një arritje të dukshme në transformimin e pakrahasueshëm të Fierit në këto dy mandate, dhe natyrshëm ky mandat tjetër do të jetë një mandat i rëndësishëm për të çuar përpara veprat më dha publike, por dhe shërbime më të mira ndaj qytetarëve të bashkisë Fier. Ndërkohë në bashkinë Lushnje dua të them që nuk ka pasur asnjë pikë dyshimi nga asnjë prej anëtarëve të kryesisë, sigurisht nuk ka asnjë pikë dyshimi asnjë qytetari Lushnjës se Riselda Sefa meriton një jo rizgjedhje, po meriton një rezultat shumë domethënës që përkon me punën e madhe transformuese që është bërë në Lushnjë në vetëm një vit të mandatit të Riseldës në krye të bashkisë së Lushnjës. Në bashkinë Mallakastër, si një bashki i tepër e rëndësishme jo vetëm për qarkun e Fier, por për gjithë Shqipërinë, ne do të rikandidojmë Qerim Ismailin, i cili jo vetëm që rezulton fitues me një diferencë të madhe, por e vërteta është që dhe e thonë të gjithë qytetarët e Mallakastrës se nga viti 2019 e deri më sot punët e mëdha që janë realizuar dhe një ndryshim drastik i qeverisjes vendore ka meritën e pa diskutueshme të Qerim Ismailit. Asnjë rezervë për kryetarin shumë të mirë të bashkisë Mallakastër, i cili do të fitoj mandatin tjetër 2023-2027. Pastaj shkojmë tek bashkia Roskovec, edhe këtu, me një dakordësit plot, e vërteta është që sikur se edhe në bashkitë që përmënda, por sondazhet në bashkinë Roskovec kanë një diferencë tepër të madhe, ndoshta më të madhen për shkak se Malinda Bufi është një njeri që nuk i shterojnë kur energjit, juftoj të vini në Toskanën shqiptare në Roskovec kur të keni mundësi, ndoshta edhe nesër, se keni pushim, dhe të shikoni qartazi, se çfar pune është bërë aty, por e vërteta është që na duhet Majlinda me pa tjetër të vijoj punën së bashku me Edi Ramën dhe bashkë me mua dhe gjithë kolegët e tjerë për të çuar për para disa angazhime që i kemi në të katër njësit që përbëjnë bashkin e vogël, do thonë ju, por shumë të rëndësishme, do thoja unë, në le të themi në pozicionin e rëndësishëm që ka Roskoveci në zhvillimin e një objektivi shumë të madhë që është për ne, agroturizmi në atë zonë. Shkojmë këtë dy bashkitë e tjera, gje rastin që pikës pari të falenderoj dhe të vlerësoj shumë punën që ka kryer derin tani kryetarja bashkisë Patos, Raimonda Balili. Nuk e heqë asnjë pikë, asnjë presje, gjithçka që tham më lartë dhe që lidhet me punën e mirë, sepse edhe në Patos shumë më mirë gjithashtu është punuar, ndërkohë që nuk ka asnjë dyshim se Raimonda në
nga viti 2011, pra në këto 3 mandate që ka pasur, Raimonda ka bërë një punë të shkëlqyer, por për shkak se mendojmë që 12 vite në krye të kësaj bashkie, duke kanë qenë mjaftueshmërisht dhe natyrshëm që puna e saj vlerësohet, në kryesi, në mënyrë unanime, ura dakord që të shkojmë për një kandidat të ri, i cili do të jetë kryetari i bashkisë në 2023-2027. Fation Duraj është një inxhinier me shumë energji të reja dhe që është një banor i qytetit Patosit me një kontribut sa brenda Partisë Socialiste, por një kontribut i spikator, do thoja unë, edhe si profesionist dhe që ka marrë mbështetjen e kryesisë partisë për të qenë Fationi në krye të bashkisë Patos për 4 vitet, sepse unë më kam thënë shpesh, ndoshta jam bërë i bezdishëm, Partia Socialiste ka përgjegjësinë të zgjidhë kryetar të arsyeshëm bashkive, ca tjerë që i prisni akoma në për selitë ndryshme, do zgjidhin kandidat për kandidat. Dhe shkojmë pastaj tek qershia mbitort, apo që është edhe një prej bashkive po aq të rëndësishme të qarkut ton, që është bashkia Divjak. Kemi pasur një diskutim natyrshëm bazuar në gjitha vlerësimet, sondazhet. Fredi Kokoneshi për 12 vite ka drejtuar këtë bashki dhe ka së bashku me deputetin model Erion Braçe kanë bërë një punë të shkëlqyer në transformimin e asaj bashkie. Është një bashki që ju e dini është e lidhur në mënyrë të pandashme me bujqësinë dhe të veprat publike të kryera, qoftë në transformimin e shërbimeve, qoftë në punë të tjera publike, kanë kthyer Divjakën si një eksportues të rëndësishëm të mallrave made in Albania, mallrat bujqësore, dhe në për një mandat tjetër të Partisë Socialiste të padiskutueshëm në Divjak, pas edhe konsultimeve, edhe me deputetin, edhe me gjithë kolegët antarë të kryesisë Partisë Socialiste, u propozua dhe u miratua kandidatura e Josip Gorres, i cili është bujku më i mirë shqiptar në kuptimin e asaj që ai jep për bujqësinë çdo ditë, sepse është një shembull konkret i shqiptarëve që shkuan jashtë Shqipërisë, u rikthyen dhe krijuan një model. Ai ka krijuar modelin më të mirë të furnizimit me fidanët për të gjithë Jorion Braçe përballë jush në këtë duel kandidaturash. Tjeni të sigurt që kemi pasur dhe kemi në kryesi dakordësi plot edhe për këtë. Është nuk keni debatuar për Divjakën në këtë rast, duke ka kundërshtuar Jorion Braçe rikandidimin e Fredi Kokoneshit. Tani e rëndësishme është që ne kemi përmbyllur me dakordësi plot të 6 kandidaturat dhe siç ua kam thënë, e them shpesh në firë, por ndoshta këtu me ju nuk e kam thënë, firi vjen 6-0 për Partinë Socialiste. Natë në mirë. Më mbrëma, qarku i Vlorës patyshim si një nga bastionet kryesore të Partisë Socialiste, shkon në këtë garë për, jo vetëm për të fituar të 7-a bashkitë, por të pasur një rezultat i cili ta çojë atë në një zhvillim më të qëndrueshëm për qarkun tonë. Dhe kështu duke filluar që nga bashkia e Vlorës, kandidojmë diplomatin, ambasadorin e suksesshëm në karrierë gjatë këtyre viteve të fundit, Ermal Dredhën, i cili vjen në bashkinë e Vlorës, një kandidat i fortë për ta çuar përpara atë fort zhvillimi që Vlora tashmë ka, investimet e mëdha të bëra në qark, ndjenja shumë pozitive e asaj bashkie për të ecur përpara, kërkon një djalë të ri i cili ta çojë përpara bashkinë natyrisht ta hapë atë sa më shumë të jetë mundur në raport jo vetëm turistik, por edhe zhvillimor, raport që Vlora e dëshiron dhe duhet ta ketë. Për sa i përket bashkisë së Imarës, rikandidimi i Jorgo Gorës në atë bashki është rezultati i një zhvillimi të madh që bashkia ka, në padyshim me karakter të theksuar turistik, por edhe si një destinacion gjithmonë më shumë i kërkuar
gjatë gjithë vitit në bashkinë e Imarës. Në bashkinë e Selenicës, duke falenderuar pa mas kryetarin aktual, Lumbinaj, për detyrën e kryer nga ana e tij dhe dakordsinë që mos vazhdojmë këtë detyrë, propozojmë një kandidaturë të re, i cili vjen nga një karrierë administrative, por edhe politike në bashkinë e Selenicës, duke sjell aty një frym që shpresojmë shumë që t'i japi bashkisë Selenicës një fytyrë të re dhe natyrisht ta çojë atë përpara. Në bashkinë e Sarat, Mertil Bella. Po, Mertil Bella, pas e thash. Bella. Në bashkinë e Sarandës, një bashki e cila tashmë është kthyer në qendër të vëmendjes, jo vetëm nga zhvillimet turistike, por nga zhvillimet e mëdha që ka dhe në infrastrukturë dhe natyrisht edhe me kërkesat e mëdha që ka që kjo bashki të jetë një destinacion i fortë turistik 12 muajt e vitit, propozojmë një nga ekspertët më të mirë të turizmit që janë sot në gjithë tregun turistik shqiptar dhe Olti Caçi është kandidatura e Partisë Socialiste për bashkinë e Sarandës, duke ardhur si një ndjesi e re në atë bashki, për të dhënë asaj një frym të re dhe natyrisht një impakt shumë të gjerë në arenën ndërkombëtare. Shpresojmë shumë që bashkia e Sarandës me investimet infrastrukturore, por dhe me investimet që kanë bërë shumë investitorë privat, të shndrohet në një manjet fort për turizmin gjithvjetor dhe shpresojmë që Olti do të çojë në atë bashki një frym shumë të mirë koordinimi, bashkëpunimi dhe siç e thash, dhe projektuese për ide të reja dhe zhvillime të qëndrueshme. Në bashkinë Konispol, Erges Dule do të jetë kandidati jom, duke falendëruar padyshim kandidatin kryetarin aktual, Shoaib Beqirin, i cili vjen mbas një karriere shumë gjatë dhe ka kryer disa mandate në bashkinë Konispolit, por tani Ergysi do të vazhdojë punën e tij dhe Partia Socialiste në bashkinë Konispol shkon qartazi për të pasur një rezultat jashtëzakonisht dhe shumë të mirë pozitiv. Bashkia e fundit në 7 bashkitë e qarkut tonë, por jo nga rëndësia, por natyrisht një bashki e cila ne e kemi në një koalicion vazhdueshëm me partnerët tanë të bashkëqeverisjes në bashkinë Konispol, Partinë Mega, është Romeo Çakuli, i cili vjen në këtë kandidim si një kandidaturë e cila do të sjellin atë bashki një frym bashkëpunimi, bashkërendimi dhe nevojën e madhe për të pasur së bashku me komunitetin minoritar të asaj zone, përveçues minoritetit, një frym të re dhe çuar përpara të një situatë në atë bashki. Pra, të 7 bashkitë ne shkojmë. Bashkia e Delvinës është po ashtu duke falendëruar kryetaren aktuale, ne shkojmë në një pozicion të ri, i cili i afrohet me shumë besim, një djalë të ri i cili kërkon që në atë bashki, duke qenë një nga bashkitë e cila ka nevojë shumë më tepër për frymarrje, për projekte, për zhvillim të qëndrueshëm dhe do duam shumë që ajo bashki të bashkohet gjithë këtij mozaiku shumë të fortë të zhvillimit të qarkut tonë. Ne do të propozojmë kandidatin tonë i cili vjen nga një karrierë administrative dhe kandidati jonë në bashkinë e Delvinës është Besmir Veliu. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.